Okay? Nuk po bën. Tani po bën. Okay. Okay, atëherë a mund të filloj apo më dëgjoni mirë? Po dëgjoj shumë mirë tani. Okay, perfekt, shumë mirë. Fatmirësisht që jam mësuese e jogës se më mi kontrollu emocionet dhe krejt është në rregull. Faleminderit shumë për durimin. Ju përgëzoj për këtë mbledhje kaq fantastike, me këtë energji, me të vërtetë u kënaqa gjatë tërë ditës. Me nga falësit e mëparshëm, ishte një përvojë mësova sa të treja, që tha edhe Denisi që secilën herë kur mësojmë rritja dhe zhvillimi s'ka fund, secilën herë mësojmë gjana treja më shumë e më shumë, kështu që faleminderit shumë. Për të gjithë ata që nuk më njohin, unë jam Suada Pajaziti, jam mësuese e jogës dhe meditimit edhe themeluese e shkollës së parë dhe të vetme në gjuhën shqipe me certifikim ndërkombëtar për yoga mësues. 23 vitet e fundit I kom kalu në përbot edhe në kërkim të lumturisë. Kom lindur në Pej edhe mandej kom kalu në një qytet më të madh, në Prishtinë, në kërkim të lumturisë, nuk e kom gjetë, kom kalu në një shtet më të madh, në Gjermani, edhe aty në kërkim të lumturisë, as aty nuk e kom gjetë. Mandej kom vendos me kalu në një kontinent krejt tjetër, në Azi, ku ma ka marrë mendja që aty muj me gjetë lumturinë. Pra, për mu lumturia është I barabartë me suksesin. Edhe si që tha Fatosi ma herët, suksesi për mu nuk është destinimi caktuar, po është faktikisht rrugtime. Gjatë qëndrimit tim në Dubai, aty jam ndesh me yoga, edhe njëkohësisht kom punu për një ndër kompanitë më prestigjioze, Emirates Airlines, ku e kom ushtru profesionin si cabin crew manager. Për shkak të kompanisë në të cilën kom punu, kemi pas mundësi me udhëtu, me shetit botën edhe me të vërtet me jetu një jetë shumë luksorioze. Me njerëz të ndryshëm kom punu, me njerëz nga mbar bota me sfonde të ndryshme. Ato që kom zbulu që se cilën herë që kom bri më shumë, çfarë do qoftë ajo, është pozita në kompani, a janë të ardhurat financiare, a është shteti, çka do që po më ndru, faktikisht nuk më ka sjell lumturi të përhershme. E ka sjell, mirë po ajo ka zgjatë vetëm për një kohë të shkurt. Është yoga ajo e cila më ka ndihmu me zbulu që faktikisht lumturia e vërtet për mua, sepse suksesi, tash unë po I referoj si lumturia, po për mua lumturia pra është suksesi. Suksesi I vërtet edhe I përhershëm përjetohet atëherë kur mendimet tona janë në përputhshmëri me emocionet tona edhe me veprimet tona, se na mundemi me pas sukses në një pikë të caktuar në financa, për shembull, mundemi me qëndru shumë mirë, ose mundemi me pas famë botërore, mirë po ajo nuk na sjell atë suksesin e përhershëm, po është diçka që mandej jemi tërë kohën në kërkim edhe dojmë me mbri më shumë e më shumë. Arsye që është për shembull edhe pse Marilyn Monroe, ose Michael Jackson, ose shumë tjerë yje botërore të njoftura ja kanë marrë vetës jetën, kjo do të thotë që pra suksesi, ashtu na, ose edhe unë kom qenë një prej tyre, ashtu na që e shohim, pra nuk është, suksesi I vërtet vjen nga brendësia. Unë personalisht kom fillu meditimin në vitin 2011, edhe njëkohësisht edhe kom studiu nutricionin holistik. Është në vitin 2016, kur kom fillu, e kom marrë trajnimin atje për mësuese të jogës, I dyti me radhë, mirë po ka qenë fizikisht. Aty derisa po rija në një çajtore të Himalajeve, e kisha planin ka Himalajet, edhe rash në kontakt me një njohje të thellë, jashtëzakonisht. Unë veç më po e praktikoja meditimin 5 vite. Edhe aty erdha në një kontakt shumë të thellë, që e kuptova se kush sinqerisht unë jam. Disa prej juve kjo mundet me ju duk si qesharake, ose ku ta di unë, mirë po atyre që ju duket qesharake është thjesht për arsye se ju nuk jeni të gatshëm me pranu çfarë do lloj mesazhi që unë kam e përçu. Për të gjithë ata që e kanë përjetuar ndonjëherë ose besojnë që diçka e tillë ekziston, atëherë ju ftoj që në minutat e ardhshme të vërtet të madhuroni vëmendjen tuaj, sepse me disa ushtrime shumë të vogla, unë do t'ju ndihmoj të bini në kontakt me atë çka është e vërtet për ju. Se na falem shumë sa është me rëndësi me pas pasion,
me ndjek me pas sukses, me pas qëllime, qysh me mbri qëllime, qysh me bo planin, mirë po, nëse na i ndjekim qëllimet në bazë të mendimeve të kushtëzuara që e përmendi Ermali më herët, që na i kanë ndjell rrethi edhe mendojmë që duhemi me kry një detyrë caktuar vetëm për arsye se kështu na u ka imponu, ajo nuk ka me na jap lumturinë e përhershme. Për atë arsye, yoga si stil jetese, se ka shkolla të jogës të ndryshme, të gjitha e kanë për qëllim me bashku mendjen, trupin edhe shpirtin. Mirë po si stil jetese. Kur them si stil jetese, nuk them të praktikoni për shembull ushtrime trupore çdo ditë dhe kjo është yoga, jo. As nuk them të meditoni çdo ditë 20 ditë, jo. Yoga, pra si që thash, janë disa shkolla dhe ajo për të cilën unë e ndjeki quhet Raja Yoga. Raja Yoga në përfilm do të thotë yoga mbretërore. Pra ne jemi mbret, ne e kontrollojmë mbretërinë tonë. Çka është mbretëria jonë, është mendja jonë. Ajo është një strukturë shumë e thjeshtë, edhe pse mund pëlqen, edhe pse unë me shumë pasion flas mbi to, është se ma ka ndru mu jetën. Rrënjësisht, më ka ndihmu mu me rrit vetvlerësimin, me rrit vetbesimin, me i ndjek ëndrat edhe me i leju vetës me ndru, me i leju vetës edhe ëndrat më të mëdha që s'po mujt as mi paramentu ndonjëherë, me i leju vetës, me i besu që unë muj mi realizu. Edhe është një strukturë shumë e thjeshtë dhe mundet mu praktiku nga absolut secili besim religios, çfarë do lloj besime që ti keni mundeni me praktiku, se është shumë fleksibile. Janë 8 gjymtyr në këtë yoga. Edhe këto 8 gjymtyr, 4 të parat, kanë të bëjnë me botën që na rrethon. Për shembull, ju sot ku jeni, shumica prej jush keni ardhur këtu për një arsye se e doni rritjen edhe zhvillimin. Edhe është jashtëzakonisht me rëndësi me rrethu veten me njerëz tillë që të suportojnë, që të përkrahin për ti mu rrit, e jo që të ngrehin të poshtë. Të gjitha këto të cilat unë i mësoj studentët në shkollën time, pra Raja Yoga, janë edhe shkencërisht të vërtetuara, edhe pse këto skripta e parë është gjetë 2500 vjet më herët, këto janë edhe shkencërisht të vërtetuara. E dini sigurisht të menduarit, që kjo ndikon në veprat tona, në emocionet tona, në krijimin e jetës sonë. Po ndalem te 4 gjymtyrët e para, këto 4 të dytat kanë më shumë të bëjnë me lidhjen me kushiencën kozmike, pra kushiencia individuale lidhet me kushiencën kozmike. Për me mujt me mbri deri në atë pikë, na duhemi mi praktiku 4 të para, të cilat janë yama, niyama, asana edhe pranayama. Tash sigurisht nëse e keni ndëgju fjalën yoga, ose e lidhni me meditim, ose e lidhni me ushtrime trupore, ose e lidhni me frymarrje, me teknikat frymarrjes. Është e saktë, këto gjitha janë pjesë përbërëse të jogës, mirë po vetë principet e para, të cilat janë yama dhe niyama, kanë të bëjnë me gjërat nga të cilat ne duhet të abstenojmë, apo gjërat të cilat ne duhet të praktikojmë. Shumë njerëz thonë që s'munden me meditu, edhe kjo është shumë normal që s'mundesh me meditu në qoftë se kultivon urrejtjen ndaj dikujt, kush e përmendi, Ermali përmendi atë qenushin, në qoftë se kultivon urrejtjen nga dikujt, edhe nuk ja fal dikujt, natyrisht që kime pas problematike, mu ul në qetësi, se që ajo ka me të drejtë, nuk ka me të lonë mu qetësu. Pra, ka të bëjmë me si stilemi na ndaj tjerëve, edhe si stilemi ndaj vetes, pra çfarë mendime i kultivojmë për të tjerët. Principi i parë quhet ahimsa, pra mos dhuna, të mos shkaktojmë dhunë ndaj askujt dhe jo ndaj vetes. Pastaj ta flasim të vërtetën, quhet satya, një princip tjetër, i cili quhet satya dhe që është i shfaqur tek ne sepse shumë shpesh na kanë thonë me ndajtut, me qeni mirë, me ndëgju, edhe asnjëherë s'kemi pas mundësi me shpreh pakënaqësinë, nëse ndonjëherë ti dash me thonë jo, je dash me thonë po, vetëm për arsye se me qeni sjellshëm ndaj atij personi. Janë këto principe pra të cilat na ndihmojnë që nga jashtë të fillojmë ta pastrojmë botën dhe pastaj ta kthejmë vëmendjen për brenda. Niyama ka të bëjë pra me botën e brendshme. Është shaucha, është santosha. Shaucha pra është pastërtia e trupit, pastërtia e mendjes, çfarë ushqime konsumojmë, çfarë mendime, me çka e ushqejmë trurin tonë.
për shembull që u përmendën sot shumë shpesh librat dhe sa ato kanë rëndësi në riprogramimin të menduarit tonë. Mandej është svadjaja mu pëlqen jashtëzakonisht shumë se do të thotë ta fillojmë ta njohim veten përmes skriptave të ndryshme, mundet me qenë Kurani, mundet me qenë Bibla, mundet me qenë ju vetë, për shembull, që është Dr. Joe Dispenza, i cili shumë bukur në formën moderne e shpjegon qysh rëndësinë e koherencës të mendjes edhe të zemrës, për shembull, mundeni me mësu qysh funksionon trupi jonë, qysh mundemi na me riprogramu, se faktikisht në momentin ku na e zbulojmë qysh funksionon truni jonë, për shembull neuronet që shkrepin bashkë mbesin bashkë, edhe kjo ndodh në 7 vitet e para të jetës sonë, edhe mandej në mënyrë të programuar na sjellin vendime nga nënvedia. Në momentin kur na mësojmë që qenka e mundur, edhe që është me shkencë e vërtetuar që na mundemi me ndru mendimet tona, atëherë na vjen shumë më lehtë me kultivu mendime të tilla edhe me kriju jetën të cilën e dëshirojmë. Pastaj është asana pra këtu sigurisht që shumica e botës perëndimore, por edhe tek ne e referojnë si yoga, ushtrime trupore, të cilat janë fantastike dhe të cilat na ndihmojnë që të gjitha sistemet 11 që i kemi të janë në harmoni njëra me tjetrën, pra sistemi endokrin që është shumë i rëndësishëm në mënyrën se si na ndihemi. Dikush më herët foli për fiziologjinë, pra mënyrën se si na qëndrojmë, trurit automatikisht i dërgojmë signale se qysh po ndihemi edhe truri mandej na jep emocione të tilla. Ju mundeni vetë me provu nëse uleni qështu, ose nëse uleni qështu, qysh mundeni mundi. Pra, ato që kam në përdu me nda me ju është që në vitin 2016, kom vendos me lëshu punën në Dubai në bas 10 vitësh, edhe pse kom pas super nice jetën, po nuk jam ndije për mbushën. Kom fitu pare, kom pas nuk jam ndije për mbushën. Më është dash atë transformimin tem që e kom përjetu me nda me të tjere. Ato që ka përdu me thonë është në momentin kër ju bini në kontakt me dëshirat e juja thelbësore edhe e gjeni atë qëllimin tua jetësor, atëherë gjithë shka shkon me shumë lehtësi. Nuk keni nevoj më mundu qatë shumë, po thjesht çfarë do lloj pune që përcaktoheni me bo, ka me ju shpalos në mënyrë shumë të lehtë. Në vitin 2016, kër ju më thy në Kosovë, e kom hap studion e parë të jogës, e kom pas televizionin këtë emisionin televiziv me përmbajtje frymëzuese, me figurat të ndryshme edhe gjithashtu për yoga, për të ushqyer të shëndetshëm. Kom punu me World Bank, me ambasadën amerikane, me EULEX, me UNDP, me shkollat ndryshme, të gjitha nuk jam mundu as pak. Kanë ardhur në momentin e duhur, kanë ardhur gjithmonë me shumë lehtësi, edhe unë kom qenë e gatshme me marr hapin e duhur. E që ata unë i uroj së cilit me zbulu cili është taj pasioni që e keni brenda vetës, cila është taj dëshira thelbësore e juja, në momentin kër ju e gjeni, shumë ma let, e keni vizionin e qartë për vetën, e keni shumë ma let me shku edhe me marrë hapat e duhur, se me pyet vetën çka du, unë e vetë e kom pas problem se s'kom ditë çka po du, deri në momentin kër kom fillu më marrë me vetën, edhe mandej me i kombinu për shembull aftësit me përvojën që e kemi pas, se çfarë do lloj përvoje që e kemi është aty për me na mësu, për me u rrit, për me u zhvillu. Edhe sado që është ajo e sikletshme përvoja, ajo është aty që me na nxjerr prej zonës komfortit, edhe me shiku vetën prej naltit, edhe me i marr hapat e nevojshëm, edhe me marr mësimin prej asaj përvoja. Edhe mu kjo, yoga më ka ndihmu për atë arsye dhe jam kthy atë kohë në Kosovë dhe është tregu si sukses. Më pas ka marrë në Paris, ku në moshën 44 vjeqe, për kundër diagnozës së mjekut negative që unë nuk mundem me mbeq shtazan, kom mbeq shtazan edhe kom sjell në botë një djalë shumë të mirë, edhe shumë të shëndosh, edhe që ma zbukuron jetën çdo ditë. Se po i ndaj me ju është arsyeja e fuqisë së vizualizimit. Arsyeja e vizualizimit. Tash kisha dash me ju jep 3 teknika shumë të thjeshta, të cilat na mundemi më bë bashkë. E di që dita ka qenë shumë e gjatë, po sinqerisht po ju them që nuk keni çka me hu. Ju lutem, unë për herë të fundit po ju pyes 3 teknika shumë të lehta, shumë të thjeshta, dojmë i bë bashkë, edhe me pa
apo zbuloni ju diçka cila është dëshira e juaj thelbësore. Keni ardhur e keni kalu krejt ditën, dhuromini edhe çto pak minuta, t'i kalojmë së bashku edhe mandej e bindur jam që keni me marrë diçka prej kësaj përvoje. Pra tash ju lutem që të qëndroni të ulur në karrikë, shputat e këmbëve t'i keni drejt njëra me tjetrën, paralel, edhe shpinda të jetë e gjatë dhe e drejtë. Mundeni vetëm ta keni një kimik edhe një fletore, ku më pas mundeni me marrë shënime nëse doni. Mirë, po për momentin ju ftoj që vetëm të uleni, shpinda të jetë e gjatë dhe e drejtë. Marrin frymë thellë, e nxjerrin frymën. Ju ftoj që tani t'i mbyllni sytë. Vazhdoj me frymarrje. Vetëm për 2 ose 3 frymarrje të thella, kthejnë vëmendjen për brenda. Edhe në këtë moment, ju ftoj që ta vizualizoni, sikur ju erdhi një lajm i hidhur. Ju erdhi lajmi që një person të cilin e doni shumë, ka ndruar jetë. Dhe nuk është më në mesin tonë. Në këtë moment, ju ftoj që ta vizualizoni se si ju po përgatiteni që të shkoni ta theni lamtumirën e fundit këtij personi i cili ka aq shumë rëndësi në jetën tuaj, të cilin e doni aq shumë, por që nuk është më. Derisa po afroheni tek arkivoli, po vreni sallën e mbushur me njerëz që kanë ardhur ta thanë lamtumirën e fundit, të përlotur, disa të buzëqeshur duke i kujtuar momentet e bukura që kanë kaluar me këtë person. Dhe teksa po afroheni tek arkivoli, po e vreni që jeni ju ata që keni ndruar jetë. Vetja juaj qëndron e shtrirë. Dhe në këtë moment ju ftoj që t'i thirrni 3 persona, një familjar, një mik dhe një kolegë të punës. Këta 3 persona do të flasin mbi veprimtarinë tuaj dhe për çka ata juve ju mbajnë në mend. Edhe në këtë moment, reflektoni si keni ndruar jetën dikujt për të mirë. Për çka do të mbaheni mend? Sa keni qenë të guximshëm, sa keni shkuar mbas ëndrave, sa keni kontribuar për njerëzimin, për familjen, për veten tuaj. Për çka do të mbaheni mend? Ngadalë ju ftoj që t'i hapni syt. Edhe nëse doni, mundeni me shënu, nëse ju ka ardhur diçka në mendje, mundeni me shënu në fletore. Okej. Interesimi shumë i madh po e shoh, s'ka rëndësi. Atëherë, a guxoj me ju lut vetëm një ushtrim, i cili i kërkon 2 minuta. 2 minuta të kohës juaj. Dhe për këtë ushtrim, duheni mu çun kom. A ban? Okej, Suada se po i ftoj gjithë sallën tani, disa janë në këmbë akoma. Okej. Do të kemi një ushtrim shumë të shkurtër të gjithë ju që jeni edhe nga fundi, 2 minuta. Ju ftoj që të gjithë që ta bëni këtë ushtrim tani, të jeni aktiv në këtë ushtrim. Okej, Suada? Faleminderit. Atëherë ju ftoj që të ngriheni në këmbë
Po jemi në këmbë. Edhe të mos jeni afër njëri tjetrit. Pra le të ketë pak hapësirë, aq sa mundeni me zgjat dorën, të ketë hapësirë anash, nga dora e djathtë dhe mbrapa. Është vetëm 2 minuta. Okej, në rregull jemi. Okej, atëherë unë po e demonstroj për ju, është jashtëzakonisht e thjeshtë, mirë po keni më përfasu edhe vetë fuqinë e mendjes suaj, fuqinë e vizualizimit. Kështu që, po e demonstroj edhe mandej unë ju udhëzoj. Krejt çka duheni me bo, është me ngrit dorën e djathtë lart dhe pastaj ta ktheni kah ana e djathtë dhe aty ku ndalet natyrshëm, ta lidhni me një pikë, kudo që është ndalë të një karrige caktuar, kudo të një shtyllë caktuar, edhe ta ktheni përpara dhe ta lironi poshtë. Kjo është e tëra. Këtë ushtrim do ta bëjmë 2 herë. Një herë fizikisht me dorë, pra do ta ngrehim dorën, ndërsa herën e dytë unë prap do t'ju udhëzoj, mirë po ju do ta bëni këtë vetëm mentalisht, do ta vizualizoni, pra nuk do të lëvizni dorën. A jemi në rregull? Okej, atëherë, mbyllni syt, ngrehni dorën lart, dorën e djathtë, edhe ktheni kah ana e djathtë, edhe aty ku ndalet natyrshëm, hapini syt edhe shikoni deri në cilën pikë keni mbri. Edhe kthejmë prap dorën përpara, edhe lirojmë poshtë. Ndërsa tani, ju lutem që ta bëni të njëjtën lëvizje, mirë po vetëm mentalisht, mos e lëvizni dorën. Atëherë, mbani syt mbyllur, vizualizoni sikur po e ngrehni të njëjtën dorë lart, vetëm në mendje, edhe ndjejeni sikur po e rrekuillisni dorën akoma më lart, më lart, më lart. Wow, po e ndjen për dredhjen e shpindës, akoma më shumë, edhe pak. Okej, ktheje ka dale përpara, vizualisht, edhe liroje poshtë. Tani, ju ftoj që t'i hapni syt, edhe për herë të fundit ta bëjmë ushtrimin e njëjtë. E çoni dorën përpara, edhe ktheheni, edhe shikoni tash ku kemi ju ndal. Okej. Mundeni më kthy prap me ujë. Në rregull jemi. Unë e di që minimum 30% ma shumë keni mujt me shty dorën se herën e parë. Arsyeja është fuqia e vizualizimit. Në momentin kur ne vizualizojmë, truni jonë nuk din me identifiku të vërtetës prej imagjinatës. Aktivizohen pjesë të trurit.